Kreu i Kuvendit Ilir Meta ka firmosur më njëherë kërkesën e dorëzuar nga 28 deputet të Partisë Demokratike që kërkojnë mocion për shkarkimin e tij si kreu i parlamentit. Me firmën e hedhur nga Meta, kërkesa e deputetëve demokratë është futur në procedurë, duke ja kaluar Këshillit të Legjislacionit, i cili mblidhet dhe vendos nëse do ja kaloj për votim Kuvendit apo jo. Partia Demokratike kërkon që kryetari i Kuvendit të largohet më njëherë nga detyra që ushtron dhe të vihet në dispozicion të drejtësisë për të hetuar për akuzat që ka lëshuar Tom Doshi, se ai është udhëzuesi dhe paguesi i vrasjes së tij.